paralajmërojmë Bonin dhe Bobin. Ne duhet të gjejmë Bonin. Përshëndetje, qenusha. Bobi u kthye nga puna. Ne duhet ta paralajmërojmë për skumën ngjitëse. Bob! Hey, Bob! Ç'keni djema? Nuk e kemi zbuluar ende surprizën e Bonit, por ne e zbuluam se ajo mund të ketë një llak me skumë ngjitëse. Ditëlindja jote mund të shkatërrohet. Hey, qetësoni tani. Për çfarë jeni kaq të emocionuar? Wow! Prit një sekond. Nuk kam e lems. Surpriza e largoi atë më në fund nga unë. Juhu! Një surprizë ditëlindje për mua? Kjo ishte surpriza ime. Ja marr gjithë ditës me këtë gjë. Dhe çfarë ka brenda asaj kutisë së verdh? Është llaku me skumë ngjitëse. Kujdes! Torta ime e parapëlqyer e ditëlindjes. Një tortë ditëlindjeje? Duhet ta kishim menduar këtë. Dhe të kam bler edhe këtë. Një bluzë të firmosur nga Teddy Mr. Piperi, lojtari im i parapëlqyer i bejsbollit. Dhe këngëtarja jote e preferuar e operës është këtu për të kënduar këngën e ditëlindjes. Shumurime për ty, Sa mirë që qenusha të vonua në kopësht, kjo na dha kohën që na duhej për të fshehur. Ata, surpriza e ditëlindjes nuk do të ishte as pak një surprizë. Faleminderit djema. Jam shumë i lumtur që e di surprizën e ditëlindjes time tani. Rollin e ja dolëm. Misioni u plotësua. Shpreh një dëshirë, Bobi. Do ta shpreh, por me të gjithë ju këtu duke festuar me mua, dëshira ime e vërtetë e ditëlindjes është bërë realitet tashmë. Gëzuar ditëlindjen, Bob. Po, gëzuar ditëlindjen. Oh, ja.